qeveria kur ti ka më spaku merita për këtë marrëveshje. Po pavarësisht kësaj, në fakt, është qeveria Kurti që e ka vënë spaku 2 vjet realizimin e kësaj marrëveshje. Kjo marrëveshje ka fillu qysh në qeverinë Mustafa dhe presidentja Jahjaga ka merita të veçanta për inicimin e kësaj marrëveshje. Në qeverinë Mustafa atëherë kemi punu gjatë në plotësimin e një liste gjatë të kushteve për të kualifiku për ty në këtë loj marrëdhënie kontraktuale me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe mandej ka fillu studimet e ndryshme të parafizibilitetit dhe të fizibilitetit për projektet ndryshme të parapama në këtë marrëveshje, cilat studimet të parafizibilitetit kanë mbaru në gusht të vitit 2020. Dhe bazum në kërkesën e MCC-s atëherë, me datë 24/7/2020, qeveria e hershme ka dërgu letër në MCC, ku ka dhënë qëndrimin e saj për saj përket zhvillimeve në projektin Kosova e Re, edhe mandej në përzgjedhjen e projekteve për programin Kompakt.